Gazetarja i rënizdon rëndorin e bia në prek të gjithë gratë pa fëmijë, opinioniste pas ka halin e vetë, ndërka që i rënizdon edhe hyrje në jetë mirë dhe deklaratën e ti për Luizin. Prajmin e fundit të së shtunës u diskutua e pytja provokuese që Roza i bëri Eglës, a ke fëmijë ti Egla, si ishte pytja kundër Eglës e cila e bëri të ndje keq pasi ajo nuk ishte fëmijë. Orin e bjej doli në mbrojtje të Eglës, duke quajtur pyetjen në Rozës shumë të ulët, ndërsa më pas tha se me batut edhe ajo nuk ka fëmijë. Këtë koment Orit e ka komentuar gazetarja Desara Karaiskaj, e cile ka ironizuar rënë opinionistën, teksa ka thënë për fëmijën që janë bekim dhe Zoti nuk u jep të gjithë grave, ndërsa shprehur se Zoti u jep të gjithë atyre që meritohen. Teksa shkruan, e pra opinionistja pas ka pasur halin e vetë që është beqari pa fëmijë, s'duhet të hyrë në hak askujt për besoj në Zot dhe mendoj që duhet të marrësh atë që meriton në jetë. Fëmija është bekim, nuk u hap Zoti të gjithëve dhe aq kollaj, ka deklaruar gazetarja që është kritikuar edhe shumë në rrjet për këtë deklaratë që prek edhe gratë të tjera. Ndërkaq Desara, si një zë i lirë dhe që shpreh pa dorëza mendimin e saj, ka folur edhe për hyrje në jetë mirë Salajt, madje që ka qenë mjaft aktiv në rrjetet sociale, ku ka komentuar Big Brotherin e tashmë është edhe vetë pjesë e saj. Desara në një Insta story në Instagramin e saj, ironizoi deklaratën që jetë mirë i bëri, se njihej si mbështetësi i Luizit dhe ka derdhur djersë për fitoren e ti. Teksa u shpreh, më raf pika mua, për djersën që më ka derdhur jetë mirë që të fitoj Luizi Bigun, se vallaj si ishte për loj Luizi, më thënë të drejten, ka shkruar ajo mirë një, teksa fansat kanë kujtuar jetë mirë që në mjaft moment ai ka qenë edhe kundër lidhjes së ti me Kjarën duke i ullur si shift. Jetë mirë i kujtojmë se kishte kërkuar falje, pasi Kjara Tito shprehu se është atë zënë, duke thënë se ka gabuar në disa momente për opinionet e tij.